Nis fushata për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut. Zgjedhjet në këtë komunë do të zhvillohen më 23 shkurt, meqense kryetari i zgjedhur në ciklin e rregull zgjedhor Krishtimir Pantiç refuzoi të bëjë betimin sipas ligjeve të Kosovës. Fushata në këtë komunë do të zgjasë vetëm 5 ditë. Në garë për kryesuesin e Mitrovicës së Veriut janë 4 kandidatë. Dy nga komuniteti serb, ku favorit shihet Oliver Ivanović nga nisma qytetare Serbia Demokracia Drejtësia, në raport me Goran Rakić nga lista Serbia. Në kampin shqiptar në garë janë Florenta Zemi nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Musa Mimsari, Lidhës Demokratike të Kosovës.